17 vjeqare Florian Përvathi, cili vrau me armëzjare dy ditë më par Lek Lek Gjonaj në Lejsh, ka zbardhur detajet të reja në lidhje me krimin. Burima, bëjnë me dje se adoleshenti ka deklaruar në polici se ishte pa isur me armë prej të pak të një viti dhe ishte në pritja për të realizuar qëlimin e ti. Përvathi, nuk ka dhën detaje se si e kishte siguruar pistoletën me mullim me cilën kreu vrasjen, pas kryeris së krimit 17 vjeqarit, ju vun prangat para oficerve të policisë gjysore nuk ka ndryshuar as nga ato që ka deklaruar edhe ditën e vetë dorëzimit në polici. Adoleshenti ka pranuar para hetuesve se vrasin e kreo për gjakmarja për të marrë në këtë mënyrë haku në babajtë të ti, por në asni moment nuk ka kërkuar falje për krimin e kryer. Në vitin 2009, vëllaj viktimës së djeshme ka vrar babajnë e 17 vjeqarit i cilja sokoe ishte shumë i vogël. Floriani humbe edhe nënën, sepse a ju vetë helmua pas i vran të shoqin, i rritur pa të dy prinderit. Duket se 17 vjeçari e ka pasur motiv për të vë në vend si pas ti, drejtësine e munguar, policia po përpishet të mësoj se ku e gjeti a armën në adoleshenti pas mërit e suni formave blu dhe vetë dorzimit të ti, a i ka tërguar të gjithë gjarjen. Duket se gjithshka e kishtë e planifikuar me shumë kujdes, ditën e hënë, Aje e ka pritur 65 vjeqarin dhe në momentin që kuj fundit ka zbritur nga makina, e ka qëluar duke i shkaktuar vdekjene me një hershme.